njerëzit kanë paguar për të përdorur tualetin për gati 2000 vjet. Dhe ndërsa sot kemi tualete publike falas dhe janë akoma të ndryshme nga ato të rregullat që jemi në shtëpi. Ato kanë një detaj të veçantë që na tërheq vëmendje, dyert që nuk arrin dyshemen dhe besoni që ka disa arsye për këtë. Ju mund të shihni nëse dikush ka nevojë për ndihmë mjekësore, mund të shihni nëse është i lirë, ndihmon për të hequr qafe erën e keqe brenda. Dyert e plota janë më të shtrenjta, ndihmon për të ndaluar njerëzit nga sjellja e keqe. Mund të dilni nëse brava është bllokuar. Mund t'i kërkoni dikujt letër higjienike nëse nuk e keni. Njerëzit kalojnë me pak kohë në banjë rrethana lëviz më shpejt. E bën më të lehtë për kujdestarët të pastrojnë dyshemen. Në rast të prishjes së tubit, uji nuk do të grumbullohet. Këto janë arsyet sepse është kjo.